karjerën e filloi duke qenë pjesëmarrës në një format njohjesh mes shifteve. E bëri bujt të madhe në media atros, kryesisht në përjetës sociale në Instagram dhe TikTok. Është ky Florent Ramadani që pas pak do jetë i ftuarim dhe do të tregoj shumë saj për këtë karjerës e ti të njësur së fundme, para gjukimet, por edhe komentet negative. Si reagon ai kur shumica nuk e duan këto dhe detaje tjera, i zbulon vetë Florente. Edhe Florent Ramadani, si kur shumë kolegë të ti kanë dalë të famshëm nga ekrani dhe emisionet të ndryshme. Por a i ka vazhduar të bëj famë në TikTok duke qenë prandjekësve të ti që janë në numër. I ftuar në emisionin Zoom ju mund të njeni më afer me profilin e Florentit. Jam Florentit për komunës Gjilanit, ju mirë për para me në vimim më futbol. A i më tutje na fletë për përvojën e ti si pjesë marrës në It's My Love. Ka lindë dhe kur i kom po kështu në televizori It's My Love, kom po asë që kom pjesë It's My Love të vëndë. Florenti po ashtu thotë se familja nuk ka qenë e pajtimi që këtë jetë në atë emision, edhe pas rrëth 7 muaj që djali tyre po vazhdo në të japë kontribut për It's My Love, ata nuk e dua një gjithë të tilë, po qka nësa i do duhet të zgjithë dhe mes familjes dhe ekrani. Jo familjen sa lo, më thonë le It's My Love, për familja, ma shumë e du familja se It's My Love. Nëjse të kthejmi të këj formatin njojeve mes shifteve, që ka ndodhi që a jenë dhe nuk e gjeti shpirtin binjak, a i hyri aty të martohet. Jo në emision së martona, për emisionit jo. Karjerën e nisi në këtë emision, ama me kikën punët nuk i ka fare mirë, ma di kjo është reagimi ti kur pyetët për të. Valoni ka matë mirë e ka emisionin, se më motin s'ken që në 30 në s'ken. Do me thonë ti e me kikën e për bërkra valone. Ska për më lehëm. Autori It's My Love ne ishte kika dhe i pa kurfar problemi i qitë të paluarat e konkurentove në pa, duke filluar nga beroat e më pas altine. Po qka nësa i posedon diçka intime të Florentet? Ska shonë ca i kika më masën e muhe e bose skena. Po me cilët nga konkurentët e ka më mira i e me cilët jo? Tanë në bajromin e kam shumë gushë shumë, bajromin e Ferizajt. Florentin a tregoj për raportet shoshrore, për së fund më është përfolur për një lidhe me Gracianon duke editur orientimin seksual të ti. Së mani se një kush është, a i përvejt është gjesht, për atën se një kush është. Zdo me një kush është e që rëthëm. Asë kikin, asë Gracianon. Florenti mes tjera është aktiv në TikTok ku nuk heziton që ta shfaq karakterin e ti pre një djali të vështirë, po nëse flasim për para gjukime që i bëhen, çka thot ai për këtë pjesë? Ja, s'ka shumë të eqë, së më flotë të them rakonës. Protagonisti në këtë emision pohon faktin që është single e nuk mendoj që ta lodhë vetën për dashni, e thot se karjerën do e vazhdoj me muzikë. Gate ka një këngë që do lansohet më së larku në vjeshtë në këti vite, e dheri atëherë, NZOOM dëshiron suksese Florentet.